Shezllonet boshatisura dhe shumë pak pushues, është kjo panorama që të paraqitet në Velipoj, ndërsa pushuesit kryesisht janë nga Kosova, ata shprehen të kënaqur me atë çka ofron kjo zonë, pasi është plazh i qetë dhe i pastër. Është hera parë për mua që kam ardhur, është mirë kaq. A keni frikë nga kjo pandemi, nga këto ndikimet, udhëtimi në plazh si ka qenë? Mirë ka qenë, frikë s'kem pas, për shkak se kemi ardhur me familja jonë. Nuk kemi ndajt me persona tjerë. Velipoja ishte më ndryshe prej viteve para prak, viteve të kaluara, si vetë ka të qenë pak ma qetë, ishte ashtu pak si me frikë, po përgjithësi pushimi ka të qenë nivel, sa i përket pushimi. Dërsa me krasu me vite tjera, si vetë ka të qenë ma qetë, ka të qenë ma e heshtur. Edhe ja vlerë me vizitu, është një hotel lezeqë, ma ashtu një bazen pastër, i gjena nivel, përgjithësi mund ka pëlqy. A kishit frikë për pandeminë për këto, këtu në Velipoj ose edhe udhëtimet se edhe Kosova tregu, nuk është mirë me tregu më të vërtet, ndoshta kisha frikë ashtu në veti, po mas isha me familja ashtu të mundeshi me eskaluat për të mirë, edhe këtu një partisfektu se e kam këtu afer, po kështu që i kredësora ka qenë nivel. Ndërkohë 90% e prenotimeve janë anulluar, janë kryesisht prenotimet nga vendet e Bashkimit Evropian, shprehen kështu drejtuesit e hoteleve në Velipoj. Për momentin, atëherë ne funksionojmë me vendalit dhe gjithashtu me Kosovar. Atëherë ne kemi pasur prenotime nga Gjermania, nga Franca, Britania Madhe, kemi pasur kryesisht nga Çek, Polak. Këto ditë ne kemi pasur rreth 30% të mbushur të kapacitetit tonë. Kjo për shkak sepse atëherë ndoshta edhe nga reklamimi i pakët i veriut, ose për shkak se Velipoja është një vend i qetë, nuk ka shumë vrull, si më thënë, turm, por më shumë njerëzit ndoshta edhe nga pjesa e Covidit, nga frika, nuk vinë, ose edhe për shkak se nga që ekonomia ka rënë dhe nuk kanë mundësi që të bëjnë rezervime. Plazhi Velipojës është thuajse i zbrazët. Pandemia ka ndikuar negativisht në zbrazjen, ndërsa goditjen më të madhe e psojnë bizneset. Ky sezon shifet vërtet i vështirë, besoj jo vetëm për hotelin ton, por edhe për gjithë bizneset e tjera, dhe besoj shpresoj të kemi një ndihmë nga shteti. Pjesa më e madhe janë pushues ditor, ndërsa qendrimi 10 ditore dhe 15 ditore ende nuk kanë filluar të prenotohen. Ndikimi negativ që ka pasur pandemia është reflektuar dhe do vijojë edhe gjatë ditëve në vazhdim.